Përshëndetje miq të peshkatarit, kemi ardhur sot në buzë të detit të testojmë një kallam nga kompania Tubertini për aksionin, pra për fuqinë hedhëse të tij. Kallami quhet Performer X, është një kallam teleskopik 3.9 metra dhe ka aksion 200 gram, pra 100 deri në 200 gram. Është një kallam teleskopik, shumë i lehtë për t'u transportuar, ka një strukturë karboni shumë të fuqishme dhe është ideal, sidomos tani për periudhën e levrekut. Do të testojmë atë në limitet ekstreme, pra me plumçe 200 gram. Është një kallam shumë praktik, sepse duke qenë teleskopik, mund ta transportosh edhe shumë lehtë, gjithashtu edhe nëse do të duam të ndrojmë vendin gjatë peshkimit, është shumë i thjeshtë për të transportuar. Po testojmë me aksion 200 gram, në limite gjithmonë. Pra edhe pse në limite, një kallam teleskopik me aksion 200 gram, është shumë e vështirë të gjesh në treg, me këtë cilësi. Kjo falë edhe përforcimit të karbonit që kanë segmentet, shumë kallam i fuqishëm, shumë praktik dhe mbi të gjitha me një super çmim. Do bëjmë një mbyllje të kallamit për të parë edhe gjatësinë e mbylljes së tij, sepse për peshkatarët e levrekut është normale që të ndryshosh pozicionin e peshkimit dhe të kesh shumë kallama. Pra është një kallam i shkurtër, jo shumë i gjatë dhe mbi të gjitha shumë i fuqishëm. Kështu pra miq, këtë kallam mund ta blini pranë dyqanit tonë që ndodhet tek sheshi Avni Rustemi ose mund ta porosisni online në faqen tonë peshkatari.al. Bëjmë transport në Shqipëri dhe Kosovë. Qëllofsh!